shëndetje mirë se vini këtë video. Sot vendosa ta krijoj një video për shkak që shumë pyetje më janë shtruar për para se si të fitojmë para online duke shikuar video. Unë e kam gjetur një app, është jashtë shumë e mirë, shumë e kollajshme edhe për instalim për gjitha. Edhe pyet tregoj të mos sa fitoni, edhe un falë qysh fitoni. Pra, shkojmë këtu. Kjo është ai app. Do e hapëm. E keni linkun poshtë, mos harroni më ne linkun poshtë videos. Klikoni atu edhe a pastaj. Si suaj të më shfoqen, mundesh me ngarkuar video ndër të shpjegoj ham pasopi. Sepse të më krijohet një llogari këtu, mundesh më kish me Google, me Facebook, besoj edhe me Facebook, po me Google pak të në ki, edhe me Apple ID nëse ki, mundesh më kish edhe me. Pas kyçës, domethënë vret si suaj, e keni edhe profilin tuaj këtu. Nëse shkojmë e klikojmë tek profili, tani hopëm profilin, taze me kam registruar në fituaj, keni mënyra me invite, nëse dikush registruar për mes juve, ju e merë 30 cent, si shpërblim, dhe me thonë, nga personi që ka kriju këtë app, apo kompani, kur do që shumë shumë ta, ju merë 30 cent, duke shikua video, apo audio, qatë dush ju, fotografi, video, kësisoj, vetëm shqyqani, kjo ju shpërblen. Ja ku i kemi edhe këtu, thot invite friends and earn money. Dhe më thonë, nëse dikush regjistrohet me linkën e referralit tuaj, atëherë ju mundeni me fituar para aksesoj. Po ashtu mund shkojmë edhe tjera edhe për ti bërë invite dikuj është fore kollajshëm, vetëm klikohet ky butoni këtu. Pastaj do të thonë bëjmë copy linkun, edhe këtë linkun e shfoqem në YouTube, kudo tjetër, në Facebook, në platforma tjera. Edhe kur të regjistruat prej ati linku, ju fitoni paro. Po ashtu ju kur ta zëm se shkojmë pak mbrapa, edhe kemi një fotografi këtu, ne bëjmë like, mund të bëjmë comment këtu nëse dëshironi, për shembull të komentojmë diçka këtu, për shembull pa më pasysh në këtë link, komentojmë, gjitha këtu na vlerësohen vërtet, edhe mundesh pastaj me fituar nga kjo. Unë do të shkoj edhe të më duhen edhe disa. Ja pra se si uploadohet një fotografi, një video. Pra nuk ka nevoj, mundesh edhe fotografinë ose videon tuaj nga telefoni nëse ke, po nëse të shëron mundesh edhe krejt online. Për shembull, unë do shkoj tek TikTok, do shkoj, edhe do e marr ta zëm njërin prej videove. Do e zgjidhni një video dhe do e marr, ta zëm po e marr këtë video këtu. Shkojmë te kjo, copy link. Pastaj shkojmë tek këtu ku ishim, klikojmë në këtë plusin këtu lart. Edhe thot, a dëshironi nga gallery? Gallery bie nga telefoni juaj që keni fotografi të shkëlqyeshme, apo dëshironi nëse keni ndaj link URL? Apo edhe trending meme nëse dëshiron. Pra URL, kaluim këtu, URL, paste, import. Pra mundeni edhe me kriju diçka jo vetë, edhe kush do mus më shfoqë se ajo është reklam që ajo që e mora atë vetëm pra, por në raste tjela dhe më thonë bon, edhe ngarkuhet kjo opcioni. Që shkoj të marrë drejt për drejt një video tjetër, më shkoj këtë se si duket përshkak që është reklam, atëherë më shfoqet si soi. Okej, do e marr këtë, copy link, shkojmë mbrapa, e mbyllim këtë, paste, import. Tani do të thonë vënon vetëm pak derisa ta importon prej TikTok-u drejt për drejt në këtë platformën. Edhe pasi që e importon, ti mush më publikuar si video e jote. Në këtë rast, edhe nëse nuk je ti asgjë që ti kriju e vetë personalisht, mundesh me krijimin e dikujt tjetër, me kopju, edhe i kalon këtu drejt drejt. Çfarë do të thotë që nëse vizitorët shqyrtojnë videot tuaja, ti fiton prap edhe prej videot tuaja. Për shkak që e kam të konektuar me laptop, si duket pak e kanë ngadalësuar, edhe po e shfoq error, po besoni që në rast të shkëmta, domethënë vetëm klikon import një herë dy edhe importon si soi, shkruajmë pastaj next, pra butoni next, edhe i herë next. Tu të zgjedh kategorinë, çfarë lloj kategorie është ajo.
Unë e shfoqi internet apo Wi-Fi se ndush, edhe klikon në publish. Momenti që klikon në publish, këta i shfoqin reklama. Ok, po si kanë llogari këta që të paguajnë ty për shembull kur ti nuk vetëm i shiqon disa video apo gjëra tjera. Këta janë kanë reklama kësi suaj. E shihni? Reklama nga Google që paguajnë një shumë njerëz që shumë mirë, edhe e kanë domethënë i kanë bërë gjitha llogaritë. Një pjesë e asoj shume e ndojnë me publikuste vend. Këtë rast ne që e registruemi dhe mund kësisoj. Pra, ki mundësi disa mënyra këtu me fitu para online. Njëra është duke shpëndohë linkën e referolit që dikush të registruat prej ati linkë, pra linkën e kesh në poshtë videos. Nuk është që unë e ju marrë diçka që atë fitoni ju, unë ju marrë nga bugjeti juaj. Kjo bugjeti ndohet prej kompanisë drejt për drejt tek ai person që ka referu tjerë. Kështu që mos e brengosin atë pikë, pro registroni nga linku edhe nëse klikujmë këtë, ja pro video i unë live tani shkoj drejt për drejt në llogarinë tonë. Nëse shkojmë te kjo profili këtu, atëherë shohim që ja ku kemi video tonë të mund drejt për drejt këtu. Kësisoj, për momenti për ta parë se sot ke fitu, është tu 1.ne. Normal në bazë kërkimeve që unë i kam bërë, nëse është 1.9, më duket që është kjo UOP, që është kjo OPA, dhe më thonë, atërë ti është me një USDT. Si transferuën këtu, është fore kollaj, dhe më honë klikujnë në 1.ne, edhe shfoqet reklama, kuptuaj që shfoqet reklama që të fituin edhe në rostën, dhe më honë pas taj ndojnë me publikus, e në bëllin këto. Për momenti kemë për shambull 1.00 edhe shqeqëni, se si ka jep dhe më honë para, views by me, shikushmëria që unë kam shikuar, views by memes, tjerë do të thonë që kanë publikuar vetën tonë dhe pastaj u shikuar. Referral views, e shehni do të thonë që kam referuar tjerë. Pastaj gjitha këtu janë shpërblyer dhe shpërblyen shumë shpejt, do të thonë nuk janë live 100% ato për ato si ti shikosh dhe mos përbimi është me njëherë, po të vinë pas pak orëve, sepse i shqyqujnë sa janë reale apo jo, në momentin që janë, atëhere ty ti shfoqin që janë dhe me thonë real edhe shfoqin të mos shumë. Ta paguin kur ti fiton 10 prej këtyne, dhe me thonë jep i fiton 10, në momentin që 10 i bie parafërsisht dhe me thonë 10 USDT apo 10 dolar, edhe ti mundesh mi kaluë me njëherë në Binance. Binance, KuCoin, Coinbase, ku do që ti dëshiron, dhe me thonë këtë platforme mundesh, edhe me USDT. Pro, kreca duhet me shku me marë kontroten e, me kopju kontroten e, në Binance të USDT-s, USDT, momentin që kopjon, klikon në withdraw, që kjo bie këtu, edhe kur e bën withdraw, shfoqet këtu të reklama, vetëm pastaj dërgon tek pjesa. Thot new withdraw. Për momentin thotë duhet mi pos 10 yep coins, por nëse i ke, atëherë ta bie opsionin me kalue atë kontroten, edhe e shtyp butonin submit. Vanohet me sa kom shiquone këtë, më thonë këtë app, vanohet 10 ditë maksimum, u falë 3 ditë. Maksimum edhe i kalojnë komplet në Binance Key dhe USDT. Tani për gjithë ju që vërtet dëshironi ta kryeni këtë proces, është shumë i kollajshëm. Regjistroni pro nga linku poshtë që e keni lutëm, edhe në momentin që regjistroni, filloni ta shpërndoni kësisuj. Pro mundesh me fituar në 3 mënyra. Njëra është duke referu dikonin tjetër. Në opcionin e dytë, duke shikuar ti video, fotografi, çfarë do në platformë këtyre, shkon kësisoj, dhe me thonë, edhe njëherë shkojmë, edhe ja këtu janë ato videot, pasta ju mundeni vetëm po një slide më kësisoj, edhe opcioni tretë është, kur ju ngarkoni video apo fotografi këtu në këtë app, edhe kur dhe që shikon fotografi dhe apo video tuja, atëherë ju fitoni edhe nga kjo. Kjo është ai procesi, do të thonë, o shumë i kollajshëm edhe një person që fare ndoshta nuk e ka idenë sa përket këtyre mundet me fitue, edhe nëse nuk i keni 5 ditë, do të thonë mund të shiqoni disa qof fotografi, qof diçka,
Bëni edhe nëse dëshironi like, comment, pa marrë parasysh, edhe pastaj do të më thonë fitoni nga kjo. Thashë ju shpjegoj se diso më kanë kërku vërtet video kësisuj, që të fillojnë sa më kollaj. Tani imagjinoni nëse i referoni ju vetë ka 30 cent, atëherë e ki një shumë, nëse 100 prej tyne, po e mira kësoj është se kush regjistruhet prej teje, jo vetëm që i merr 30 cent, por çfarë do vetë që ata shikojnë kur ata shpërblehen, kompania shpërblehen edhe ty që ata e kanë shikuar. Pra, kësisui zgjerohet rjeti edhe fiton edhe sa më tepër. Besoni që është një metodë që asnjëherë për momentin nuk e kanë vrejtë, do të thonë, platforma tjera. Është një ide absolut i gjenjali që këta kanë kriju deri me tani, edhe është e lehtë për të përdorë, po ashtu e lehtë edhe për të fituar nga kjo. Pra, po thëmë, nëse dëshironi, linkën e keni poshtë, regjistroni, edhe pas regjistrimit, është fare thjesht, regjistrimi është shumë i shpejt, kur do që arrinë në 10 USDT, apo në 10 UEPP, atëhere ju mundeni me dërgu ato në platformat të, si stash qoftë Coinbase, Binance, KuCoin, apo në platforma tjera, kre qa duhet, vetëm kyqeni, ta zëmë në kyqenin e Binance, nëse dëshironi ju krijoni një video tjetër, ju shpjegoj, kyqeni e Binance, e kopjoni, e shkoni, e kërkoni për USDT, në momenti që e gjeni, klikoni në depozit, kur e klikoni në depozit, ju jep kontratën, kopjoni kontratën, e jeni tek app, kaloni kontratën këtu, gjithçka do të thonë o shkruaj me sukses, shtypni butonin submit, edhe ti pastaj e merr një mesazh këtu ku të tregon ty që ajo është kryer, do të thonë, me sukses, edhe parot ju dërgu. Pastaj ju mundi me shku drejt drejt në Binance edhe me shiqu, për shkakun këtu ju tregon juve transaksionet komplet që janë kryer me sukses. Ky është ai procesi. Ju uroj shumë suksese. Faleminderit, nëse keni ndonjë pyetje mundem me fort support vetes. E kam në mendje që edhe shumë persona më ka kërkuar edhe video të tjera, më besoni në momentin që do gjej kohën e lirë, do mundona të mund të krijoj ato video. Faleminderit edhe herë, mirëpafshim.